Përdorimi pa kriter dhe pa recet nga mjeku i antibiotikve mund të kthehet në një rrezik për jetën. Trupi krijon imunitet ndaj medikamenteve, duke bërë që ato të mos kurojnë infeksionin, por njerëzit nuk rrezikohen vetëm kur blejnë vetë ilaçet e forta. Specialiste në IShP, Lindita Molla, tregon një anë tjetër të përdorimit abuziv të antibiotikve. Konsumi më i madh i antibiotikëve është në pjesën veterinare dhe përdorimi i tyre është i qëllimshëm në një farë mënyrë, në kuptimin që të parandalojmë sëmundjet infektive dhe të promovojmë rritjen e kafshëve që përdoren për konsum ushqimor. Në momentin që përdoren antibiotik pa kriter, kemi rritje të rezistencës së baktereve dhe njëkohësisht kalimin e tyre si vektor nëpërmjet produkteve ushqimore tek njerëzit. Sipas mjekes, qytetarët nuk duhet të drejtohen në farmaci për çdo shqetësim tyrin, por tek mjeku specialist për të marrë mjekimin e duhur. Në sezonet virale nuk është e nevojshme të përdorim antibiotik, por ndalohen në mënyrë të rreptë. Është shumë e domosdoshme të përdorim çajra të ndryshme dhe antipiretik në rast temperature. Kërkojmë higjienë tepër të lartë nga çdo individ, sepse në fund fundit rritja mikroorganizmave në trup vjen si rezultati i praktikave jo të mira higjienike. I ftuar në emisionin 7+5, infeksionisti Tritan Kalo sqaroi se shëndetësia po përballet me një mungesë antibiotikësh të rinj. Sipas tij, në tregun shqiptar ka edhe mungesa. Në 15 vjet e fundit vetëm një antibiotik i ri ka dalë në qarkullim. Ne operojmë me atë gamë, me atë armatë antibiotikësh të sintetizuar dhe të hedhur në treg rreth 15 vjet më parë. Më e thjeshta, ne nuk kemi në treg penicilin orale. 300.000 unitet që e kombinuar edhe në çmurat që nuk janë sensibël ndaj penicilinës, është efekti më i mirë për infeksionet e rrugëve të sipërme respiratore, faringite, tonsilite gjithë me radhë. Sipas mjekëve specialistë, farmacitë janë kthyer në dyqane, ndërsa farmacistët japin pa recetë çdo lloj antibiotiku që kërkojnë qytetarët dhe e vetmi arsye është fitimi.